Efi duke të shkëthyër pro Luizit, pasi ajo ka dëgjuar versionin e tyre pa diskutim që ajo është munduar ta kuptoj dhe ka treguar dhe më herët se Luizi thellë në shpirtin e ti është një njëri shumë i mirë. Ajo gjithashtu ka treguar se ai është një ndër të paktët person që është i drejt mundohet të luaj në mënyrën e ti më të mirë të mundshme, por pa cënuar askënd. Kiara ka kërkuar një nga bashkëpunimet e Butrint i Merit në shtëpinë e Big Brother VIP Albania, si është ndjerë Luiz Elli kur e ka dëgjuar këtë deklaratë të saj.